Jam budalla. Ka ka djali edhe. Bollore, bollore, bollore. Jam unë budalla që dëgjoj këta motërqirat që më thonë hape lojë, që u qifsha gratë mu në pidh, respekte për njerëzit e mirë, i rujt zoti, që më suportojnë gjithmonë. Ja ka qi rob sa i ka ra vetë zoti. E kupton? Ju qifsha rob ju që më thoni hape lojë. Mos u bëf pikë ajër, ju qifsha rob juve që më thoni hape lojë. Respekte për njerëzit e mirë që s'thonë gjë. Që japi tre pishën edhe Po, që sikur i bie në njëri, nuk i bie vetes. Respekt, edhe i përulem. Ju që jeni motërqira negativa, motërqira do jeni, edhe motërqira. Po ai ja rob, Replika futi vetes. Do dube. Po turbo, nita.